thoni Eda ku je, është tip ure e madhe, edhe po shkoj të tërheq një pako që kam bërë një berë në Vinted dhe gjithashtu sa po mbarova ditën e parë të punës. Yeah! Ndërkohë isha te Kauflandi, do dal pastaj, po i mora këto gjërat që na duhen patjetër. Edhe shkoj sa bukur është këtu, adhuroj. Këthe rrugës që po i vi tani, po i bi kështu gjë si shkurt për të shkuar diku, nuk është një rrugë që e bëj çdo ditë për të shkuar në punë, por rruga që bëj është prapë një nga më të bukurat. Edhe përshtypjet e para për ditën e parë të punës mund të them që nuk isha nervoze shumë. Lë pak këtu. Përshtypjet për ditën e parë të punës. Nuk isha shumë nervoze, sepse nuk ishte hera e parë që punoja aty. Do të thënë, më duk sikur po vazhdoja. Okej, ka pak shumë. Edhe pse kisha bërë një shkëputje të gjatë, gati një muaj ose më shumë. Të gjithë më pritën kështu, disa ishin kështu si të habitur, edhe pastaj vazhdoj kështu në mënyrë komplet normale, kështu që duhet të them që ishte si një gjë pozitive, edhe jep, marrim një çik tani këtu. Ndonjëherë kur jam në shtëpi dhe zoq po këndojnë, e bind veten që kjo nuk ka mundësi të jetë vërtet kënga e zogjit, po është ndonjë audio në telefon apo kompjuter, sepse këndojnë kaq në mënyrë të zhurmshme, gjë që është kaq e bukur, se në Tiranë, po edhe në Laç ku kam jetuar, nuk ka kaq shumë zogj. I love it. Let's go. Sa erdha, jemi këtu tek vendi. Tani, shikoj çfarë bleva. E di që me siguri jeni kështu, Eda të lutem mos na i trego më se nuk na intereson, por juve nëse ju intereson lumturia ime, bleva një nga këto €1. Më fali për shkëputjen, por telefonoj burri dhe sa më pak tu sa hasat pas kanë ardhur pakot dhe mu desh të bëja një unboxing me një herë të çfarë kisha marrë në Vinted. Tada! E di, kjo është një tjetër gjë që jam e sigurt që jeni lodhur duke e parë, por unë duhet që se jam gjithkohës të vina dhe kur shoh disa çmime, domethënë që nuk mund ta lija pa e marrë. Dhe gjëja kryesore, kjo, domethënë, tua shpjegoj. Çanta shitej kështu. Kjo është një 30, në kamerë duket më e madhe, është një damier azur, që është hera e parë që kam një damier azur, është pak e vjetër se duket, por do t'i bëj një të pastruar se produktet i kam, edhe e shiste me një çmim fantastik, e shkreta nuk e dinte se ç'po bënte, edhe ishte edhe një shitse për herë të parë, nuk ishte review fare, kështu që unë në një farë mënyre luajta bingo, telebingo, sepse ndonjëherë këta, jo ndonjëherë, por shumicën e rasteve në Vinted, nëse nuk ka asnjë review, sapo e ka hapur dhe ka çmim dhe çik të ulët, është thik me dy presa, por unë e çova për verifikim nga Vinted. Unë, duke qenë se jam bërë eksperte për verifikimin e paktën të firmës Louis Vuitton, e dija që është origjinale, por kisha hallin që të vinte, mos në çonte në gjë tjetër kush merrej pastaj me bëj dispute e tjerë, por arsyeja numër 1 pse unë e doja këtë çantën është që kjo vinte bashkë me këtë dhe vetëm kjo kushton disa euro të mira, edhe bashkë me çantën, domethënë çanta bëhet gati fal. Kjo mbyllet. I love it. Edhe kjo është fix për Murakamin, por çfarë të duash ti gjithashtu, është shumë cute. Edhe shek këtë që përgjithsisht gratë gjermane ua kanë pas blerë ndonjë çondolok kështu çantave, edhe nuk ua kanë hequr kurrë, edhe mendoj që kanë harruar dhe që mund t'i hiqet dhe të ripërdoret. Kështu që kjo mund përdoret lehtësisht edhe si bag extender. Unë kam një të vogël
Kur keni këto poshetat, nga që janë shumë të vogla, por më tepër nëse nuk jeni kockë lëkur, ju duhen këto bag extender. Kjo është thjesht një bag extender që ka vetëm këtë kapsen edhe këtë këtu, me pak fjalë vetëm këtë dhe këtë. Dhe tani me gjënoni këtë. Ose si që pat last time me këtë. Okay, kjo është pak si e vogël. Tja vija kështu maybe. Por nice, iku kjo të bëjmë një unboxing të kësaj. Dhe duhet të them që fajtore për këtë fiksimin time Miraculous, më thënë fiksimin jo, po fakti që i pash janë vajzat e tezës time, kushërirat e mia, të cilat e shihnin atëherë, tani ato nuk e shohin më, se janë rritur, e si puna ime. Por unë e shikoja për gjermanishës dhe tani vazhdoj edhe e rishoh, se më kanë ngjitur edhe përsëris gjermanishten. Tada! Oh, so cute! Okej, nësa duket, e di që nuk ju intereson, por ishin 5 stikera normal edhe një special. Po më duket vetja, oh no, pas kam grisur një qik. Mu thaftë. Më duket vetja si ato që bëjnë hapin ato produktet e Pokemonit, edhe e lejnë kartën e fundit për në fund, që nëse ju ka rënë Charizard Gold. Marinette. So cute, më pëlqen, me këtë të volpës. Pas kemi një sticker, nuk më kanë rënë aq të bukur këto stickeret. Dhe e bukura që unë e prisha një qikës, dhe pse këto janë stickera së zoti heqësh nga kjo. Kemi Banix që udhëton në të ardhmen edhe në të shkuarën dhe në gjithë të historinë këtë gjëja. Nuk ishin dhe një gjë kush e di, do pëlqente ndonjë nga këto, po good. Erda, duke të vë një lavatrice, kështu që në gjithë pak shpejt. So cute! Kjo firma Oshama ishte pak a shumë si tip Temu plus Amazon bashk dhe mund të blije për pos ushqime dhe gjitha ramen edhe produktet e ndryshme asiatike për të ngrënë. Kishte dhe make-up-e të gjitha firmave dhe shoh që pas kanë futur testera so cute. Shikojeni pak sa mirë ka ardhur e paketuar. So cute! Edhe u mundova të merja produktet më të veçanta, se ju dini që unë për make-up e kam pa fund. E keni parasysh këto produktet japoneze me Marie Antoinette-ën. Kjo faktu nuk duket tamam si Marie Antoinette, se pas ka këto lotut, por kjo këtu është sigur dhe kjo është një personazh. Dhe ka marrë këtë maskarën kafe. I love it, shkoj pak paketimin. Dhe një gjë që ndoshta nuk e dini për Japoninë është që Japonia nuk e kursen plastikën, ndryshe nga Gjermania. Gjermanit i bjet fikët ta shohë gjithë të plastik. So cute. Pra kam marrë një eyeliner, se nuk kam, nga që nuk e përdorë për dispari dhe se më duhet për një look të veçantë nuk kam. Këtë, një palet për syt, kjo është nga firma Clio, shumë e famshme. Një produkt tjetër japonez, cleansing oil, dhe më duk shumë cute me këtë. Duke sikur je atje, por tepër që më dalin kaq shumë njerëz që shkojnë në Japoni këto kohët e fundit, isha kështu, pse s'kam menduar ndonjëherë të udhëtoj në Japoni? Jo se është shumë e kushtueshme me siguri, po thjesht gjithmonë është ajo ideja prit një Europën para. Kemi një label, mora këtë të Laneige, Sleeping Mask, sepse kam qenë shumë keq me buzët. Dhe mbaj mend që kur kisha një mini të kësaj, ishte një nga më të mira që kisha provuar. Me spatulën e vogël cute. Dhe këto ishin shumica produkteve i gjeve zbritje. Edhe më kanë vendosur disa testa, këtë besoj kam porositur. Po, concealer nga këto palet me disa ngjyra, dhe kam këtu një foaming cleanser të CeraVe, që janë të dyja larës, fantastike se në duan për traveling. Nuk goxhan, e 20 ml. Mund ta kisha bërë shumë më fancy këtë unboxing, sepse këto janë produkte shumë interesante, paktën për mua. Kjo këtu është nga këto gelerat që kur shtri flokët që thjen kështu, ose kur i kap flokët mund të ta përdorësh për t'i ulur këto paleta, dhe më pëlqen shumë se përgjithsisht janë shumë mbuluese.
Duket si ato make-upet që kemi pasur që në fëmijë. Very cute. Duket e errët, realisht. Për mua, nuk duket që do më... Po jo, prap, varet. Lëm kështu, që do i bëjmë dhe një video pastaj, edhe të shkoj të ndrojmë, se festa erdha. Goca juaj këtu, sa më mbaroj javën e saj të parë në punë, edhe është diell, sepse është ora 1. Plezyra ime mbarojmë në 1 të premteve. Në fakt këtu më pëlqen shumë kjo gjë që kanë që shpesh herë ose shumë zyra punojnë të njëjtën me orar më të zgjatur dhe të premten mbarojnë më shpejt. Mendoj it's really good për whatever ku ke plane për fundjavën. Plano që unë nuk i kam për bjellasin. Darka ime. Show you a bit. Don't need to play no game. So why'd you say I quit being overthinking about everything? Give it up, tell you what I wanna say right now. Cause I could do the John Hughes kinda or cliche. But either way, I need to say anything. Yeah, yeah, yeah. I need to say I get nervous on the surface, ain't a James Dean type. We're just cooped up in a cruiser on a Friday.